Duket normale. Unë e theme gojën plot që jemi në ditën më të zezë policisë shtetit. Do me thënë, qëfar foli zëti Sota, qëfar foli Bleona, janë gjithat vërteta. Do me thënë, ne, që, duke filluar që ke trajtimi policit, që nga mënyra se si e urdhërojmë ato për të bërë gjëra dhe për ta shfrytzuar deri në maksimum për të nxjerrë lëngun kur i thon. Ose respektuar fare. Po që në faktin që kemi polic jo të inkriminuam, po janë më keq se ata që bëjnë krime. Domethënë, sot po flasim për një drejtues policie që është ana pull, që s'di se ç'nga t'ia nisi e ç'a të bëj. Domethënë, nëse flasim për këtë urdhrin që ka dalë nga struktura dhe është firmosur nga drejtori i përgjithshëm, se nuk besoj që ka lujt mend edhe kanë lajthit mos ta di. Po, nuk e di nëse vërtet këto nuk janë bazuara në ligjit e këta njerëz shkelin ligjin prapë me dy këmbë, ku do shkojnë nuk e di, s'e di. E dyta, përveç faktit që i detyrojnë të punojnë pa orë shtesë, pa u paguar, pa u trajtuar etj. Ska të drejtë ata ta kërkojnë. Ne flasim për punojës policie, po flas për drejtorinë e përgjithshme që është, niveli më i lartë i qeverisë së policisë, të cilët nëse vonohen 3 minuta në punë, ju hiqet dita e punës. Dhe kjo ka kohë që është bërë, dhe askush prej tyre nuk nxirrte zërin se kishte frikë se do të largohej nga detyra. Pra, frika për të mbajtur atë rrogën mujore, i lejonte, i jepte të gjithë të drejta të tyre njerëzve, dhe pse absurde, që të vazhdonin dhe të pranonin urdhrat e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit për ta pranuar dhe këtë absurditet. Shumë e vërtetë. Pra, tani për çfarë po flasim? Po flasim për një polici eficiente, po flasim për një polici e cila futet edhe në protest, edhe në përmbytje, edhe në zjarre që do i kemi shumë shpejt, po edhe në ruajtjen e qarkullimit, po edhe në ndjekjen e krimit, edhe ku diun, domethënë, unë nuk mendoj që ne sot po flasim për një polici të mirëfill.